Gjendet kutia e zezë e avionit që u rrëzua në Indonezi. Autoritetet në Indonezi gjetën kutinë e zezë të një aeroplani që u rrëzua të hënën në detin Java. Kutia përmban të dhënat e fluturimit jetë 610 që i përkiste kompanisë Lion Air. Aeroplani me 189 njerëz në bord u rrëzua shumë shpejt pasi u nis nga Xhakarta, kryeqyteti i Indonezisë. Asnjë i mbijetuar nuk është gjetur, po ashtu nuk dihet se çfarë ka shkaktuar incidentin, por kutia e zezë tani pritet i ndihmojë ekspertët e sigurisë së aviacionit për të përcaktuar shkakun. Ka pasur raporte se avioni ka pasur probleme teknike gjatë disa fluturimeve të mëhershme.